Vaj i farave të rushit, parandaluesi efikas i variçeve dhe striave, i pasur me nutrientë si acide yndyrore esencial, acid linoleik, acid oleik e të tjerë, vitamina E, C, D e të tjerë, antioksidant. Vaj i farave të rushit përbën një thesar për mirëqenie të përgjithshme. Ai karakterizohet nga veti të theksuara antioksidante, antiinflamatore, tonifikuese, rigjineruese, ushqyese, hidratuese. Përveç se ul kolesterolin e keq në gjak, përmirëson qarkullimin e gjakut dhe parandalon sëmundjet kardiake. Parandalon arteriosklerozën, sëmundjen e Parkinsonit dhe të Alzheimerit. Stabilizon hipertensionin, përmirëson diabetin, lehtëson punën e traktit tretës, respirator, endokrin, rregullon balancën hormonale, regulon balancën hormonale, trajton infertilitetin, ndihmon në hiperplazin beninje të prostatës, parandalon formimin e gurve në veshka dhe tëmth, rrit imunitetin. Vaj i farave të rushit u vjen në ndim sidomos personave me probleme vaskulare, si rozacea, kapilar të kuq, vena varikoze dhe hemoroide. Efekti vaj të farave të rushit mbi problemet vaskulare lidhet me përbërësit e ti kryesor dhe vetit e tyre. Kompleksi proantocianidin, oligomerik, resveratroli, flavonoidet e tjera, vitamina E janë antioksidant të fuqishëm të cilët luftojnë radikalet e lira, formojnë muret e venave të kapilarve, përmirësojnë qarkullimin e gjakut dhe atë limfatik, stimulojnë sintezën natyrale të kolagenit, elementi esencial për elasticitetin e lëkurës, kanë efekt shtrëngues dhe tonifikues për lëkurën, nxisin rigjenerimin. Acidi linoleik forcon membranën qelizore dhe murin e vazave të gjakut, ushqen, hidraton dhe përmirëson dukshën lëkurën. Vitamina C stimulon rritjen e qelizave, ndihmon në riparimin dhe në konturimin e lëkurës dhe ofron mbrojtje nga rrezet UV. Vitamina E përveç se vetive antioksiduese shërben dhe si një hidratuese shkëlqyer për lëkurën. Çfarë mund të bëj tjetër vaj farave të rushit për ju? Lufton rudhat dhe plakjen e lëkurës. Trajton aknet, puçrat, njollat në fytyrë. Trajton rrathët e zi poshtë syve. Hidraton lëkurën dhe flokët. Trajton zbokthin dhe rënien e flokëve. Shpejton procesin e shërimit dhe të rigjenerimit të plagëve, djegjeve apo shenjave. Hiperalergjik, miqësor edhe me lëkurat sensitive, parandalon kancerin, zbut dhimbjen dhe ojntjen nga inflamacioni dhe artriti, ka veprim hepatoprotektiv, mbron mëlçinë.